e grua shqiptare prej dekadash po përballet me një gjendje të vështirë, e cila ka nisur pas viteve 90. Nga rreth 12600 punonjës që shërbenin, ky numër është reduktuar në afro 1100 vet, ku përfshihet edhe administrata. Nga 81 lokomotiva të fuqishme diesel që ishin në linja, ky numër tashmë ka arritur në 25. Të tjerat janë lënë në stacionin e Prenjasit në konservim, por punonjësit tregojnë se realisht janë jashtë përdorimit. Ndërtimi i një sistemi kurudhor me skartament standard ka filluar në vitin 1947 dhe vazhdoi me shpejtësi për të arritur në përmasat aktuale prej 677 km në vitin 1987. Por tashmë disa gjymtyr janë ndërprerë. Trenat shkojnë vetëm në Elbasan, Shkodër dhe Fier. E zhytur në borxhe dhe konkuruar pandershmërisht, hekurudha shqiptare në ditët e sotme ndodhet në kolaps total. Specialisti i infrastrukturës Leonard Jani thot për Adrianet se përpara viteve 90 ishte i vetmi transport si për udhëtarët ashtu edhe për mallrat. Hekurudha deri në vitin 90-92 kishte një rëndësi të veçantë. Ishte i vetmi transport alternativ, si për mallët dhe për udhëtarët. Ne kemi transportuar me hekurudhë para viteve 90 rreth 8 milion malla në vit. Tash i shkojmë te 400 mijë, ka rënë shumë niveli. Po kështu edhe ke pasagjerë, 1.2 milion pasagjerë në vit, kurse tani janë shifrat pa vlerësueshme fare. Mas vitit të ndodhë, si që dinim, si pasore ndryshimeve politike, futje të ekonomisë, tregut, futje e transportit privat automobilistik, pati ndryshime të rëndësishme dhe në transport rregullor, u mbyllën shumë aktivitetet të prodhimit materialit ndërtimit, u mbyllën shumë uzina, u mbyllën shumë minera, dhe hekurudha humbi klientët e vetë aty senat që ishin transporti mineraleve, transporti karburanteve, si dhe mungesa e investimeve dhe disproporcioni theksuar investimeve që u dhanë në sektorin rrugor, ndaj aty rrugor, bërin që kërkesa për hekurudhë të bie shumë edhe hekurudha psoi rënit vazhdueshme. Është fakt që vetë e dini që në qovë se flasin për periudën deri në vitin 2016, hekurudha në gjithë atë sasinë e përgjithshme të fondeve ka përfituar në sipas materialeve që janë të bërë në të huajt e miratuar në strategjinë e zhvillimit 2016-2020 të shtetit shqiptar. Ne kemi përfituar të gjitha të rrethin 100% investime, 0.28%. Rrugët ka marrë 92.4% dhe pjesa tjetër është transporti rrugor dhe transporti detar dhe transporti në liçene. 0.28% e vlerës investime është avantajë e Hekurudhës për zhvillimin e saj është që Hekurudha ka një pozicion geografik shumë të përshtatshëm si një Hekurudhë tranzite. Dhe strategjia jonë ka qenë që ta fusim Hekurudhën në projektet rajonale të zhvillimit Ballkanit Perëndimor, si që është koridori 8 dhe rruga 2. Rruga 2 është pjesa nga Vora në drejtim të Shkodrës, Kufirit, dhe koridori 8 është Durrës Tiranë, Durrës Rrogozhim, Pogradec Elbasan dhe Rrogozhim Vlorë. Këto janë koridoret të përcaktuara nga memorandumi SITOS, që është një memorandum i mirëkuptimit i bërë në 2004 midis shteteve të Ballkanit Perëndimor, Shqipëri, Maqedoni, Bullgari, Greqi, Kroaci, Kosovë, që në atë kohë përfaqësohej si UNIKO. Dhe në këtë memorandum u përcaktuan rrjetet e reja hekurudhore, rrugore ose të transportit që do lidheshin me rrjetet hekurudhore të Europës. Dhe kjo bësh në kuadrin e zgjerimit të Bashkimit Evropian. Pra, përveç të zgjerimit politik, do kishin një zgjerim në fushën e transportit, që quhet fusha transportit TEN, transportit evropian. Amortizimi është tetë i lartë dhe shkon deri në 80%, ndërkohë që një numër i lartë projektesh presin zbatimin. Specialisti Jani liston disa prej tyre, të cilat mund të rikthejnë hekurudhës shkëlqimin e dikushëm. Për mua, fatkeqësia më e madhe ka qenë mos zbatimi projektin 2004-2005, kam qenë drejtori i përgjithshëm nga ana e General Electricut i ekosistemit të Hekurudhës Durrës Tiranë. Në takimin që është bërë në hotel Rogner, që ka qenë ambasadori amerikan, ambasadori italian, Jim Jeffrey ka qenë atë kohë, Silvano Brandi, drejtori i përgjithshëm i General Electricut, kryeministri shqiptar, ministrët e tjerë, Jim Jeffrey tha kështu: "Ju nuk mund ta imagjinoni çfarë do sjellë ky projekt për Shqipërinë dhe popullin shqiptar. Në qoftë se do fillonte që atëherë ne do t'i kishim ndier, domethënë, rezultatet. Megjithatë, më mirë vonë se kurrë,
Unë jam i bindur që në projektet që janë parashikuar dhe po implementohen për vështirë, po do ta ndjej tamam atë si thosh interesin për të ta përdorur. Kemi filluar me projektin Durrës-Tiranë. Po bëhet projekti Vosh Shkodër Kufi, projekti i zbatimit nga një shoqëri e huaj, gjithmonë me fondet e Bankës Evropiane të Investimeve. Ky projekt duhet përfundonte në të fund vitit, është shtyer deri me datë 23 të vitit tjetër për arsye se u ndërpret puna, specialistët ikën në shtëpitë e tyre dhe do përfundoj projekti i zbatimit që është rreth 258 milion euro komplet nga Vora deri në Shkodër, 120.2 kilometra. Pra, masit për të projekti, do bëjmë aplikime pra në bankave, që janë ato të Bergjit, Banka Europiane e Ndërtim Zhvillimit, për të përfitu financime. Paralel me Vosh Shkodër Kufi që përfundon, është bërë studimi fizibilitetit dhe është përfunduar par vjet i koridorit dhe një herë është bërë studimi fizibilitetit dhe faza e parë të studimi është në zbatim tani, po bëhet projekti para prak i zbatimit i rrugës nga Durrësi në Rrogoçi. Ato e kanë përfunduar, kanë dorëzuar dhe ato draftin, raportin e përgjithshëm për mbledhës dhe masi të përfundojë Durrës-Rrogoçinë, do aplikohet prapë për Durrës-Rrogoçinë, do vazhdojë Rrogoçinë, Elbasan, Pukatesë. Pra i gjithë rrjeti i kurdhor është i përfshirë në këto projekte trajnale të zhvillimit të Ballkanit Perëndimor. Është avantazhi që kemi hekurudhë tranzite. Në një studim të vitit 1908 të bërë nga Austro-Hungarezët, ishin përcaktuar të gjitha linjat e korridore që do të ndërtoheshin, kur rëndësi të veçantë kishte ajo Kosovës. Pavarësisht gjendjes aktuale, specialisti Jani shpreh sigurinë se jo vetëm do të krahasohemi në të ardhmen me vendet e tjera në këtë drejtim, por do të bëhemi të domosdoshëm, pasi rrjeti e korridorëve shqiptare ndodhet në gjurmën e projekteve rajonale strategjike të zhvillimit të Ballkanit Perëndimor dhe të krejt vendeve të Europës Jug-Lindore. Ne na dhani studim të 1908-s, e kam të një kopje, në cilën Austro-Hungarezët parashikonin të gjithë e kurdo që do të ndërtoheshin në Shqipëri. Dhe e kurdo më e rëndësishme e kurdo e shtetit të Kosovës, që do nisesh nga Lezhë, vazhdonte në drejtim të Prizrenit. Dhe për egun e Kosovës, nuk i thash, ne po bëjmë përçapjet në kuadrin e atësaj marrëveshje që ka bërë Serbia me Kosovën në influencën e amerikane, për ne ka shumë rëndësi. Serbët po plasin që të dalin Adriatik në përmjet Kosovës. Zhvillimi një fizibiliteti për regullum Serbi-Kosovë është pa tjetër i lidhur nga sinjalet e pare ke i marrë nga Kosovë dhe me hekurull nga Kosovë në Shqipëri, se Serbët dëshojnë të dalin në përmjetin Adriatik. Ne kemi bërë shumë projekte, kemi bërë dhe një të fundit fare, e kemi paraqitur për financim në Bashkimin Evropian, po kur në këtë përgjigje, vetëm për koridorin 8, për arsye se hekurudha e qilisë Shqipërinë në Kosovën nuk është e planifikuar në këto projektet e sitës, si që ta shumë para, të kjo me mërëndumit mirë kuptimit me të disë kërështë e Balkanë. Kemi shpresit të futet, se atë e mund bëjë diçka një nga Dajsami, po, pos një gjumë të Europianët, që të bëjë dhe po këshu dhe me Greqinë, para 10 ditës kemi bërë një takim për hekurudhën Shqipëri-Greqi, ndërsa shumë vite për para, Greqia ka qenë kundrabetar për koridorin 8. Se rritë e grullu shqiptare me Greqinë është një degzim i koridorin 8, ata një ato janë shumë të interesuar. Privatizimi që i kanë bërë portave me Kinesë, Selaniku dhe Pireja, jep shumë prioritet që të vinë me grullu për e tyre që dalin në Durrës edhe të vazhdojnë në shatë me grullu në drejtin Gjermanisë. To janë shkruar të gjitha me dokumenta, unë që është vetë e takimi që është bërë para 10 ditësh në Tiranë, po bën një parafizibilitet, i kanë zier fondet vetë grekët, se janë mjeshtra grekët, ku kur duan, e qënë dhe një fund. Le kanë, zotë janë, edhe, dhe dhe kjo është perspektiva, po, kaq, ne, pa tjetër, do krasom dhe do bëjmë i të domosdoshëm, do bëjmë i të domosdoshëm, se shumë e kollajt, që përdorimi i hekullës shqiptarë, rrjetë hekullës shqiptarë ndodhë në gjurët, e projekteve rajonale strategjike të zhvillimit të Ballkanit Perëndimor dhe të kreditëve në Europën Jug-Lindore.